ndjekim telegrafisht historinë e 4 edicioneve të para dhe rikthehemi sërish në studio. Në mesin e viteve 90, opera shqiptare kishte divat e saj. Kishte zëra që vinin nga një epokë shquar. Por historia kishte mbetur tek lavdia e të mdhenjve pa gjetur trashëgimtar mes brezave të rinj. Më 22 janar të vitit 99, u ngrit sipas një ngjarje të pazakontë për ambientet artistike të kohës. Atë mbrëmje të ftohtë dimri, Festivali Kombëtar i Vokalit Operistik ngrohu skenën e mpirë të Teatrit të Operas me zërat e këngëtarëve të rinj shqiptar. 20 soprano, tenor, bas, bariton patën fatin të ishin në një sfidë jetike për karrierën e tyre. Çmimi i madh u vendos të gdhëndej me profilin e yllit të skenës Marie Kraja. 4 soprano u shquan mes gjithëve duke dëshmuar fillimin e një epoke të re. Çmimi i parë u fitua nga Mariana Leka, çmimi i dytë nga Oriana Kurteshi dhe i treti u nda me Sonila Baboçi dhe Shpresa Bekës. Misioni i parë i festivalit ishte kryer me sukses, duke spikatur mes shumë artistëve protagonistët e rinj të kohës. Edicioni i dytë i festivalit ishte një befasi e bukur për të gjithë, ideator, artist e fan të artit skenik. Mijëvjeçari i ri kishte ardhur me atë që pakush e kishte imagjinuar. Ai e kishte çuar festivalin në nivelin ndërkombëtar. Brenda një viti të vetëm, jehona e tij ka përceu kufit zyrtar të Shqipërisë, duke integruar natyrshëm artin shqiptar në artin botëror, një mision që politika dhe sot e ëndron. Në Tiranë mbritën këngëtarë të njohur nga Anglia, Gjermania, Amerika, Austria, Korea e Jugut e të tjerë, të cilët kërkuan famën në festivalin operistik të Shqipërisë. Çmimet e atij festivali u fituan nga 3 këngëtarë, basi bulgar Laçezar Lazarov dhe 2 tenorë shqiptar Ardian Xhema e Josif Gjipali. Në edicionin e tij të tretë, Festivali Marie Kraja bëhet dëshmitar i një rivaliteti të fortë profesional që do ta kishin zili të gjithë festivalet e huaja. Raporti kombëtar ndërkombëtar pson ndryshime të cilat i atribuohen një gjeografie më të madhe pjesëmarrje të shtrirë në 5 kontinentet. Ky edicion shënon numrin më të madh të konkurrentëve deri në vitin 2001. Festivali dhuron skenës kombëtare të operas dy soliste, Elona Çeno, e cila fitoi çmimin e parë, dhe Irini Nikola çmimin e tretë, ndërsa basi bulgar Bizer Georgiev fitoi çmimin e dytë. Ndonë se zhvillohet për të 4-tin vit në Tiranë dhe nuk i mungojnë konkurentët e fort shqiptar, edicioni vitit 2002 shënon të parin festival pa fitues në Shqipëria. Çmimi i madh i dorëzohet sopranos turke Perian Eir, çmimi i dytë baritonit Hyonkyu Kong dhe çmimi i tretë i jepet sopranos bulgare Gergana Geleva. 20 finalistët e këtij edicioni do të kujtojnë se kanë demonstruar talentin e tyre përpara një jurie me personalitete të shquara nga Franca, Italia, Spanja, Amerika e të tjerë. Atë vit në ideatorët e festivalit nuk do të avanconin vetëm në nivelin e konkurrentëve apo të jurisë, por dhe në dëshirën për të mbledhur në një skenë të vetme të gjithë vlerat e artit skenik shqiptar ku do ndodheshin në botë. Gjatë këtij viti, festivali shënoi një shikueshmëri të lartë televizive me transmetimin e drejtpërdrejtë në televizionin publik shqiptar në regjinë e mjeshtrit Pali Kuke.